Veriu i vendit vazhdon të jetë prej ditësht në pushtetin e zjarëve. Në qarkun e Lezhës, zjarë fiksit dhe forcet e armatosura kanë arritur të neutralizojnë 60% të vatreve të zjarit. Problem mbetet vetëm zona e Mirditës. Në fshatin Molung, disa familje janë evakuuar, pasi flakët edhe pse me intensitet të ulët u janë afruar banesave. Në Rrezik ndodhe gjithashtu edhe fshati Katundiri, ndërsa autoritetet po punojnë për të neutralizuar flakët. Më e vështirë situata paraqitet në bashkinë e Fusharzit. 42 efektiv të ushtrisë po luftojnë me flakët në fshatin Flet. Për izolimin e vatrave të zjarrit në këtë zonë, po ndërhyet edhe nga ajri me helikopter. Ndërkohë në Kukës autoritetet vazhdojnë përballjen me flakët në majën e Runës, pavarësisht terrenit të vështirë. Kurse në fshatin Kaçani në Dibër, zjarri është vënë në kontroll dhe pritet të shuhet.